Ish kryeministri Sali Berisha vazhdon të sulmoj inceneratorët duke thënë se drejtuesit e Partisë Socialiste janë pronarë të vërtetë atyre që ai quan djegsa. Të martën, ish kryeministri Sali Berisha i quajti konsensionin e Tiranës si një nga mashtrimet më të mëdha në planet me prokurimet publike. Ka ndodh mashtrimi më i madh në historinë e prokurimeve apo koncesioneve, jo vetëm në Shqipëri, por besoj dhe në planet. Si përmarjen e tyre të quajtur Integrated Energy BV, BV, SHPK, Velia e Rama dhe Agaci e kuotojnë me 8 pik në një kohë kur ajo nuk ekzistonte kund përveç se në mendjen e tyre. Në lidhje me fazën e prokurimit, ai solli në vëmendje dhënien e bonusit të pikëve për kompanitë Glodian Zotos. Sipas tij, në momentin e përfitimit, subjekti ende nuk ishte regjistruar. Kjo kompani, me datën 7-10 të vitit 2016, do të mirte 8 pik për projektin e ndërtimit të djegësit e Tiranës, në një kohë kur ajo kompani nuk ishte e regjistruar në asnjë nga institucionet e shtetit shqiptar. Në deklaratë, Sali Berisha solli në vëmendje se për djegësin e kryeqytetit po vijohen të bëhen pagesa. Ajo është një monument i shëmtuar i korrupsionit në Shqipëri dhe në botë që mbrohet nga skapi i partisë. Kjo është e vërteta.